Holanda kërcënon Hungarin medaljen nga Bashkimi Evropian. Në ditën e parë të samitit të liderëve të Bashkimit Evropian, kryeministri holandez Mark Rutte kërcënoi homologun hungarez për largimin nga Unioni nëse nuk tërheq ligjin që ndalon literaturën për komunitetin LGBT, duke e cilësuar atë legjislacion si homofobik. Për mua Hungaria nuk ka vend më në BE, po për fat të keq në sistemin që kemi, nuk mund ta bëj vetëm këtë gjë, por me 26 shtete të tjera antare që duhet të thonë një zëri se duhet të largohen. U tha Rutte gazetarve përpara se të merrte pjesë në një samit të BE-s në Bruksel së bashku me Orban. Ky ligj është kritikuar gjerësisht në Europë, jo vetëm nga Holanda, por edhe nga kryeministri i Luksemburgut Bettel, si dhe ka shkaktuar zemërimin e grupeve të drejtave të njerëzit. Në ditën e parë të samitit, liderët europian nuk arritën të gjenë konsensus për shumicën e temave, në veçanti për Rusinë. Liderët nuk ranë dakord për të mbajtur një samit mes Putin dhe BE, propozimi cili erdhi nga Berlini dhe mbështet fuqishëm nga Parisi. Në një deklaratë të bërë në orët e parë të mëngjesit, udhëheqësit e 27 vendeve të BE-s njoftuan se kanë rënë dakord se do të studiojnë të gjitha format dhe kushtet për dialog me Rusinë, por Angela Merkel nuk e fshehu zhgënjimin e saj. Shtetet Baltike, Polonia, Suedia dhe Holanda kundërshtuan me forcë parimin e rifillimit të dialogut me Moskën pa para kushte. Një javë pasi u takua me presidentin e Shteteve të Bashkuara Joe Biden në Gjenevë, Vladimir Putin tha se ai ishte në favor të një mekanizmi për dialog dhe kontakteve me Bashkimin Evropian. Mes palëve nuk është mbajtur asnjë samit që nga konflikti në Ukrainë dhe aneksimi i Krimes në 2014.